E pra miq të dashur, sërish jemi në studio, tashmë me të ftuarën për ditën e sotme. Do të flasim për një eksperiencë shumë të mirë, një eksperiencë të vrrullshme që çdo herë 10 vjet të plota nuk i ka bërë të ngjashme ndoshta me njëra tjetrën. Megjithatë, ndoshta do e përkujtojmë pak në atë periudhën kur ka qenë këtu në stafin e televizionit ERA, në atë kohë në cilën ka qenë. Dhe do të flasim për përvojën e saj tashmë 10 vjeçare në ekranet televizive. Është moderatore në televizionin shtetëror të Maqedonisë momentalisht, dhe është Aida Ziberi. Përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje, Ava, faleminderit për ftesën fillimisht. Më kaploi një emocion i madh kur hyra në këtë derë që para 10 viteve me shumë emocion fillova, ndoshta më rikthyra emocioni i njëjtë. Po, vërtet, ndoshta ke pasur emocione për shkak se ndoshta 10 vite pasi që ke lënë Nuk jam pak. këtë derë, tashmë je kthyer, do të të përqen pjesë e emisionit ton në këtë ditë pranvere që është Po. 21 marsi pikrisht. Megjithatë, ne do të flasim për periudhën kur ti ke filluar deri në tash. Do të flasim për periudhën në cilën ti ke filluar punën si moderatore, ndoshta në atë periudhën kur ti ke qenë në televizionin Toska që atëherë ka qenë, Që dhe më shumë pas vite më herët. Po, që është shumë vite më herët, dhe më pas për të rikthyer në televizionin ERA, në ato fillimet e tua të karrierës. Po, në televizionin Toska që ndoshta koha ime dhe jotja e din, por ndoshta këta të rinj ndoshta edhe nuk e din. Televizioni Toska ka qenë një televizion privat këtu në Shkup, ku unë qysh në moshën 12 vjeçare fillova atje me një emision për fëmijë dhe madje isha diku një vit e gjys aty punova. Ato emocionet e fëmijëve, kisha mysafir fëmijë, ishte emision me telefonata. Mund ta paramendosh tani si një fëmijë që udhëheq një emision dhe ditë më shumë ato angazhimet filluan, jo shkolla e mesme, jo pastaj edhe universiteti, pastaj tani do të thënë të flasim pak edhe për televizionin ERA që kaploi një emocion i fortë kur hyra atëherë, qysh në vitin 2008 më duket, po, në vitin 2008 fillova në këtë televizion, ato fillimet e para ishin me një top list zbavice, fillimisht me top listën po fillova, pastaj me emisionin Bardhëzim. Po. Një emision që besoj që ka pasur bujë të madhe dhe që mbahet mend edhe sot me kolegun tim Arianin, cilin e përshëndes. Një emision që ishte më shumë se 2 vite me sa e di unë zgjati, por unë në atë kohë isha 2 vite, pasi që pastaj ndodhen disa probleme këtu, jo do mbyllet televizioni, jo nuk do mbyllen, disa gazetarë në larguan, po të flasë për emisioni se ka qenë një emision shumë i shikuar, mbase ndoshta arrinin mbi 500 mesazhe në ditë, që ne jo gjysmën, por një të katërtën nuk arrinim t'i lexonim. Domethënë çat shikueshmëri ka pasur sa që ndoshta kur kisha pak atë nostalgjin kur dilja në rrugë, edhe mbasi mbaroi emisioni, edhe mbasi mbarova këtu me punën, Aida, Aida, Aida. Domethënë ende e kishin atë mirëmbajtjen, mbanin mend domethënë me emisionin Bardhëzi, edhe pasi fillova në televizionin shtetëror, ende mu më njoheshin me emrin Aida e Bardhëzi. Pikërisht ashtu, Aida, sepse tek e fundit ai startimi i karrierës tënde dhe atë fuqinë të cilën e ke marrë pikërisht në atë emision i cili ka zgjatur, nëse nuk gabojmë, 10 dhe më shumë Po, vite. shumë vite ka qenë, po. Para mendojnë një emision të ketë një gjatësi kaq të Po, madhe. shumë e Megjithatë, vërtet. puna ka qenë mjaft e lodhshme, besoj, ai Po. leximi i mesazheve dhe këtyre gjërave të cilat shpeshherë bëjnë përditshëm emisionin. Ka qenë emision i përditshëm, nëse Po, nuk i gabojmë. përditshëm ka qenë. Ka qenë emision i përditshëm, prej të hënën deri të premten ka qenë emision live, do më thënë nga ora 3 fillonte, deri në orën 4, me sa e di unë, po, 3 pasdite deri në orën 4, kishte mesazhe, këngë, do më thënë, këngë të ndryshme, tema të ndryshme trajtonin dhe të shtunave ishte me mysafir, do të thënë të shtunave kishim e ngjizonin më herët paraprakisht dhe do të thënë mysafiri i ftuar në studio kishte muzik live, pregadisnim ne gjatë javës, do të thënë se kush do të jetë për të shtunën, ishte një punë e lodhshme. E sidomos për mua që i kisha edhe fillimet e studimeve atëherë, isha viti i parë në fakultet dhe mundohesha tani edhe të arri në studime, isha e rregullt në fakultet. Mundohesha edhe të jem e rregullt, edhe të jem mirë me fakultetin, edhe gjithashtu me punën.
Po, dhe në fakt, shpesh herë kur ne lidhemi me dikë ose me diçka, është shumë e vështirë largimi nga ajo. Besoj që këtë e kisha ndje edhe unë, do shta një zbrasti të madhe, nëse eventualisht do e leja këtë, edhe pse nuk ka shansë, do shta në këtë aspekt, por Jo. me gjitha të ju, pasi që vendoset të shkëputeni nga emisioni, cili ishte ai emocioni, cilët ishin ato ndjenjat negative që shpresoj i ke pasur Po, atë kohë. Hava, nuk e dija emocion, nuk përshkruhet nëse nuk e ndjen. Sinqerisht, ne këtu jo që kishim vetëm emisionin, po ishim një kolegium jo i mirë, po shumë i mirë. Aq mirë e çonim ndërmjet vete, sikur një familje ishim. Sinqerisht, bënim këtu një klan, kolegiumi, aq mirë e çonim, sikur një familje, do të thënë nuk shiheshim vetëm në punë, edhe jashtë punës. Pastaj vazhdoj pak edhe mbasi u shkëputa unë nga televizioni, por pastaj secili me obligimet e veta familjare, jo vetëm unë u martova, jo erdhën fëmijët, jo vetëm unë, por edhe kolegët këtu të tjerë. Dhe tani sot kur erdha këtu, kur hyra, ua, më ka ploj një emocion i madh, kur pash shumë kolegë këtu, dhe më thënë që kam punuar edhe në kohën kur kam qenë unë. Nuk e di, tash, pa e përjetuar këtë emocion, nuk përshkruhet. Po, sigurisht ajo është, dhe pikrisht tashmë kur je edhe nën e dy fëmijëve, dy engjive të vogël, atë ndalon ndoshta kjo pjesë për të zhvilluar karrierën tënde edhe më tej. Fëmijët, a janë pengesa jotja për të vazhduar punën? Nuk mendoj që jam pengesë. Fal Zotit, ne tani kemi pushimin mjekësor që na takon nga shteti. Do më thënë dikun 9 muaj jemi në pushim mjekësor që të përkujdesim më tepër për fëmijët, po nuk e di, pas 9 muajve ndoshta edhe rritet djali i vogël dhe ndoshta edhe kupton ai që unë duhet jam në punë. Për momentin edhe kam një dado që po kujdeset për fëmijët, e kam marrë më herët paraprakisht që të mësohen të dy, do të thënë që në kohën kur filloj në punë. I kam menduar gjithmonë. Po, do të ke hartuar një plan të mirë që në të ardhmen do të mos të mund ballafaqohesh me probleme të shumta Po. që din shumë shpesh grave të zonja të cilat edhe punojnë në shtëpi, por edhe në punët e tyre privat shtetëror dhe kështu me radhë. Sigurisht që në rend të parë është familja, janë fëmijët normalisht, por nuk do isha ndal, nuk do e kisha ndal punën e gazetarisë. Me të vërtetë është një punë që e kam për shpirti, si që tregova, dhe me thëmë, prej moshës 12 vjeqare, unë kam qenë para kamerave, edhe në pas kam munguar kamera, që së disa muaj, jo në Po, pushim të sepse e në lindjes, jo, pushim. po, ashtu, disa pushime mjekësore kisha para pushimit lindjes, ka 6 muaj, ndoshta që se kam pa kamerën, pas Ta kam shihu mirë me këto. Po. Janë kamerat tona, ndoshta me gjitha të nuk janë të huaja, sepse i nje shumë Normalisht. mirë. Sigurisht. Po. Dhe në fakt, dua që pak të flasim edhe pas shkëputjes tënde nga televizioni Era dhe u vendose në televizionin shtetëror të Maqedonisë, nëse nuk gabojmë në fushën e lajmeve, edicioneve qendrore informative. Po. Emisioni Bardhezi ka qenë një emision me dinamik shumë të madhe, shumë argëtuese. Top Lista po ashtu ka qenë emision i cili ka thiel argëtim në shtëpitë e shumë njerëzve dhe shumë qytetarëve. Megjithatë, edicione qendrore informative janë diçka e obliguar që na obligojnë do shta t'i shohim, ose do shta ndonjëherë kemi dëshirë që të ndjekim ato, por duhet të jemi në hap me kohën. Na trego pak këtë transferim nga argëtimi në diçka serioze. Tani, transferimi direkt prej në Bardhezin në lajme nuk ishte, ishte në emision e mëngjesit. Po. Po, që edhe tashe... që edhe, dhe me thanë, ende vazhdoj të jem pjesë e emision mëngjesit, mirë, tashti këto muaj jo, pasi Po. që jam në pushim të lindjes, po, në kone fundi, dhe me thanë, që nga fillimi në emision e mëngjesit. Mirë, po, fillimet e para ishin emision e mëngjesit, pas taj edhe në lajme, në ditar. Isha një fillimisht në lajme të orës 12, që nuk janë lajme qëndrore, pas taj më futën edhe në lajme qëndrore. Është një eksperiencë pak sa më serioze, sigurisht edhe më me përgjegjësi. Ndoshta më pak ke punë, pasi që i merr të gatshme lajmet, nuk e di, s'ke pasur ndoshta... Po, edhe unë kam qenë... Po, e din, dhe më thënë se si Po. është, për publikun ti tregoj se është një eksperiencë që më shumë përgjegjësi. Dhe më thënë, e emision mund të gabosh, ja, të kujtohet ndo një fjalë tjetër, mund të zavendësojsh me një tjetër, mund të gabojsh lirisht. Mendoj, lirisht jo, se po të shenjë një opinion i gjërë.
Mirë po, në lajme i ketë gatshme dhe nëse e gabon një numër apo një fjalë, ndryshon komplet lajmi. Ajo është, dhe me thënë, dalimi i lajmeve dhe emisioneve. Mirë po, unë u gjinda dhe në lajme, nuk është që nuk u gjinda. Dhe me thënë, fillim, disa edicione i kisha të vështira, më them 5-6 edicione, pastaj u gjinda dhe aty. Sigurisht që po, me gjitho gjë mësohet njerim në haparim me kohën, me gjitha të emisionet janë ato të cilat ndoshta në japim pak hapsirë që edhe ne të japim mendimet të tona personalet të cilat i kemi për t'indar me publikun opinionin e gjërë, atë bagashin ndoshta të cilin e kemi të diturisë, sa do pak të shpërndajmë, sepse të ke fundit gjithë se cili me njëri tjetrin shpërndajmë dhe marin atë më të miren. Me gjitha të puna e moderatorës për ju ashtë lodhja ose qlodhje? Them të dyjat. Po mund, shkojnë edhe të dyjat paralel. Menjan është lodhje. Por nëse e do, sinqerisht, nëse e don me të vërtet punën që e bën, është edhe ç'lodhje. Nuk mund ta bëj çdo kush punën e moderimit. Unë mendoj ashtu. Dikush ndoshta është vetëm se ka frikë prej kamerave. Dikush në moment nuk i vin fjalët. Dikush ka tani raste të shumta. Mirë po, unë mendoj që çdo kush nuk mund ta bëj punën e moderimit. Duhet të jesh e sigurt në vetvete dhe të fillosh këtë punë. Pikërisht, me gjitha të për të arritur sukses, çdo kush në jetë duhet t'i qëndroj dikush mbrapa. Sigurisht që asa kohet të kanë qëndruar mbrapa prindërit e tu. Ata të cilët çdo herë mundohen maksimalisht t'i shohin fëmijët e tyre në pjedestalin më të lartë të mundur, edhe pse për to nuk ka do të të kujmë, çdo herë mundohen më shumë e më shumë. Në atë kohë, nëse për shembull kishin qenë negativ prindërit e tu, a beson që do të kisha arritur deri këtu? E pa, nuk besoj. Ishte babi im, ai që ishte më shumë iniciatori, dhe më thënë, qysh në kohën kur punoja unë në televizionin Toska, ishte ai iniciatori që të vazhdoj unë dhe mos ta lë këtë profesion. Pastaj, me punën e studimeve, dhe më thënë, nuk vazhdova unë për gazetari, por vazhdova në drejtimin e gjuhës Shqipe, po mirë lidha, dhe më thënë, edhe ajo me gazetarin. Babi çdo herë tentonte që mos t'i largohem unë ekranit, dhe çdo herë një ëndër e tij ishte që unë në të ardhmen të më shoh edhe në lajme qendrore, thonte, dëshira ime është që ti të vazhdosh dhe një ditë jo të ndërpresh, po të arrish edhe në lajme dhe në emisione debative dhe kështu me radhë. Kështu që unë babi ti mi them në lajme fillova, babi, po ndoshta edhe në emisione debative më vonë. Po, kush e di i ardhmen. Nuk i dihet në të ardhmen. Pikërisht, vlen të theksohet se tashmë ke edhe bashkëshortin i cili qëndron pranë dhe që të jep ndoshta motivim kurajo për të vazhduar këtë punë, sepse tek e fundit kjo është një punë me përkushtim, me lodhje, nuk ka orar, nuk ka ditë, nuk ka data të caktuara dhe nëse nuk do të kishim këto njerëz të mirë që na rrethojnë, sigurisht që ne nuk do të ishim. Normale, ishte sigurisht që edhe bashkëshorti ishte edhe ai që tentoi që unë t'i rikthehem prapë, se ishte bajegi një pauzë e madhe, dikun 3 vite ndoshta pas përfundimit të emisionit Bardhezi, pas shkëputjes në televizionin Era dhe pastaj që hyra në televizionin shtetror, ishte ai që tentoi më shumë që unë mos t'i ndalem gazetarisë. Fundja ndoshta ka mund edhe ai të më gjejë një punë, ndoshta me drejtimin tim si profesoresh ose diçka tjetër, mirë po edhe ai tentoi që të jem pjesë e gazetarisë dhe domethënë hyra në radio televizionin shtetror. Dhe gjithmonë ka qenë pranë meje, gjithmonë më kanë ndihmuar. Sigurisht që theje edhe ti që nuk është punë e lehtë, sidomos që të kesh një emision çdo ditë dhe të merresh me shumë njerëz. Me shumë njerëz në sfera të ndryshme. Mirë po, në anën tjetër është shumë mirë kur ke emision që i përmban edhe mysafirët. Dhe më thonë, ke informata më shumë, merë informata më shumë, një më shumë njerëz, i ke dhe dyrë të hapura në se cilin vend, mua më kanë ndihmuar kjo gjë shumë. Qysh në televizionin Era kur kam punuar, edhe pse ishte emision zbavitës, kishte më shumë dhe më thanë pjesë e këngëtarve, kishim këngëtar më shumë tëftuar, aktor, kishim mysafir me një fjalë më zbavitës. Por në emisionin e mëngjesit është diçka tjetër, e dini edhe ju, po. Dhe më thënë, kemi punë me profesor, kemi punë me aktor, me këngëtar, me shumë lëmit të ndryshme, kemi pasur rastin që të kemi, dhe më thënë, edhe minister në emision, edhe kryetar komunash, gjithë qka, dhe më thënë, merësh me çdo gjë, pa tjetër e keti të që t'jeshe përgaditër, nuk mund është që t'dalësh para ekranit, hajtë tani, i kam në mendje këto pyetje dhe kryetarit
të komunës do japë këto pyetje. Jo, do të thonë duhet të humbtosh. Duhet të humbtosh. Unë gjithmonë asnjëherë nuk dalë pa përgatitur në emision. Gjithmonë disa ditë përpara humbtoj për atë mysafir që do e kem dhe normal do e thras tani që të jetë pjesë e emisionit. Megjithatë krijon edhe raporte të mira me miqtë të cilët i fton ndoshta në emision, sepse tek e fundit kjo është shtëpia jote dhe gjithë secili që vjen tek ti, sikur tek unë, atëherë ka ardhur dhe ka nderuar shtëpinë time ndoshta në këtë aspekt. Dhe pikërisht kur ti do të kesh nevojë ndoshta edhe do të kthehet me mirësi, pse jo? Edhe pse shumicën e rasteve njerëzit tashmë do të kanë kapluar në diçka tjetër dhe nuk e kthejnë mirësinë me mirësinë. Megjithatë, nëse nuk do të ishe moderatore, ke menduar ndonjëherë se çfarë do të ishe diçka tjetër? Ose asnjëherë nuk e ke menduar këtë? Jo, e kam menduar, sinqerisht. Edhe pse unë rrjedh nga një familje artistesh, babi im është piktor, për ndryshe arsimtari i artit, edhe dyja gjallarët e mi janë piktor, kështu që ndoshta me art, me pikturim në fakt, nuk do isha marrë, po ndoshta me dizajnin po. Me gjitha ta, të shkon të pikturosh mirë, të vizatosh ndoshta? Jo shumë. Edhe mua absolutisht hiç fare nuk më shkon. Jo, nuk mund të them hiç fare, po si babi jo, normalisht. Kuptohet nëse je profesor ose arsimtar, një lëmije ti nuk mund t'ja dalësh mbanë atë. Normale, po. Jo, jam e lumtur që rrjedh nga një familje e tillë. Më thanë, gjithmonë kanë qenë përkras për mua, edhe pse babi im është marrë me art dhe dyja gjallarët e mirë, nuk kanë qenë si shtyllë që unë të mirën pa tjetër me art. Dhe më thanë, e ka pa babi se ku e kam unë qëllimin dhe qka më shkon mua më shumë, dhe për atë ka qenë ai si shtes të themi që unë mos ta lë gazetarinë. Ndërkohë pasioni juaj cili është, përveç punës, obligimeve familjare dhe kështu me radhë, diçka tjetër që kishe dashur shumë e bëj dhe që e ban në fakt, pas gjithë këtyre obligimeve, diçka që të çlodhë? Nuk e di, të themi muzika, ndëgjoj shumë muzikë, se cili ndëgjoj muzikë. Ledzojnë do njerë kur kam kohë të lirë, diri sa, dhe me thënë, nuk kam pasur fëmit, mund të them. Sinqerisht, prej kur erdhë në jetë djali i parë, mund të them se nuk kam ledzuar asë një liber. Vërtet, kjo është një varfëri, të cilë në duhet... Një varfëri e madhe. Sinqerisht, mund të them publikisht se prej se ka ardhur në jetë djali i parë, imi Andi, atë shumë ju kam përkushtuar ati, isha në punë dhe atë shumë u përkushtova në atë, sa që me të vërtet nuk kam lexuar asnjë libër. Dhe kjo është varfëri e madhe. Për vetë se, kur ishim në pushim, dhe me thanë, nuk e kisha Andi, shkua me një vikend në Bulgari me bashortin, aty po, kam marrë një libër, edhe nuk e përfundova, për fatë keqë, nuk e përfundova dhe më ngelin e gjysëm, edhe endën e gjysëm e kam. Me gjitha të keniz diqka, da e është me... Libri i Albatros Regjaj, dhe me thanë, aj libër, libri i fundit i ti, aj libër më ka ngelur në gjysë dhe shpresoj që do e mbaroj të ne. Oke, filloj e tashmë për mbaruar, ndoshta në përfundime si për të. Me gjitha të ke bërë ndoshta një rotacion të televizionave, Toska, Era dhe Televizion i Shtetërori Macedonis. Si e shë gjendjen e televizioneve, mediumeve këtu në vendin tonë? Sepse mund të japësh një pasqyrim të mirë rreth kësaj. Pyetje me vend. Timare shtetria, dhe më thonë, kanë ndryshime. Por, në përgjithsi, jo vetëm televizioni shtetror, televizioni Era dhe Toska që ka qenë më herët, më vjen keq që e them, më vjen shumë keq, por jemi larkë televizioneve të Shqipërisë, të krahasoj me Shqipërinë. Me Kosovën prap jemi aty afër, por me Shqipërinë jemi shumë larkë. Unë për fatë të keqë, më shumë ndjek programet e Shqipërisë, nuk di tash të them për fatë të keqë ose për fatë të mirë. Me një anësh për fatë të mirë që ndjek, dhe më thanë për cili shumë emisionet e Shqipërisë, por për fatë të keqë se ne nuk kemi ashtu emisione, e ndoshta nuk është faj vetëm të në gazetarët dhe të televizionit. Mund të them se është faj pak edhe të opinioni. Ti tash je vetë gazetare dhe e di sa problem është që dalësh në rrugë dhe të marrësh një anketë. Pikërisht ashtu. Të marrësh një anketë, dhe me thënë të bësh një tem të kompletosh, duhet shkojnë disa ditë. Andoshta në Shqipërim brenda një ore mund të përfundosh. A këtu disa ditë të shkon, sepse një anketë të përfundosh të shkon një ditë e plotë. Të marrësh ndoshta 3-4 persona, dhe në Shqipëri ai problem nuk është fare. Për atë mund të them që jemi larkë. Jemi larkë se nuk e vlerësojnë opinioni jonë punën e gazetarisë, punën e televizionit. Për atë edhe nuk kanë ndoshta emisione debative,
në lidhur me këtë çështje. Unë do doja që një të ardhme të jemi pille në gjysëm me ato emisionet e Shqipëris edhe me misafirët që kanë emisionet e Shqipëris. Me gjitha të kur përmende do të të deklaratet e qytetarve nga jashtë dhe ajo ndoshta euforia ne për t'i marrë ato për t'u larguar nga kjo, vlen teksohet se nëse para 5 viteve kanë dalë për të marrë një deklarat, ka qenë shumë e pamundur për gjetur një të interesuar që donë të folë ose donë të ajapë mendimin e tyre. Me gjitha të periudës së fundit nuk dua që ndoshta të livdojmë ose në të aspekt, por ka njëzë do të që njerëzit të vetëdijsojnë. Mos ta kapen syshe. Pikërisht edhe për këtë po them, nuk dua që ndoshta t'i lëvdoj, sepse pastaj do t'ikin. Me gjitha të përfitimet të cilat i the pak më herët që t'jep mediumi, t'i hapë ndoshta dyrën, ndërku ato mangësit cilat janë? Abe, mangësit ndoshta janë që ajo pjesa që nuk mund dalësh e lirë gjdo kundë. Për shembull, nëse nuk je fytyrë televizive, mund të dalësh poshtë pallatit ose jashtë shtëpisë, ndoshta me një bluzë shumë të thjeshtë apo me një par xhinse të vjetra ose themi, domethënë jo e rregulluar. Ndërsa kur është pjesa që je pjesë televizive, gjithë syti kanë tek ti. Dhe patjetër duhet që sado pak të jesh e rregulluar, ajo është ndoshta mangësia. Mendoj që tjetër mangësi nuk ka. Të gjitha janë përfitime. Ne folëm për, dhe me thënë, misafire që kemi pasur, edhin edhe vetë, është një përfitim mjafti madhë. Unë personalisht kam shumë kontakte në telefon, atë shumë, sa që me ndojmë do njerë, kush ishte ky tani, kush ishte kjo tani, kupton, dhe me thënë, është emision i përditshëm, emisioni mëngjesit, dhe atë shumë ke kontakte me njerës, ndoshta ndonjëherë edhe nëse e shenë në rrugë dikënd, nuk të kujtohet se kush ishte. Flasë për personat e rinë, ndoshta një vajzë ka botuar një libër, librin e parë, dhe ndoshta mua nuk më kujtohet, ndoshta ajo me folë në rrugë, mua nuk më kujtohet dhe tani shtirëm që po e njo, ashtu duhet sjellesh, tani ashtu është edhe profesioni jonë. Pikërisht ashtu është, sepse tek e fundit ne po mundohemi çdo herë të jemi në trend ose t'i njohim ata, por e rëndësishme është që ju japim hapësirën e konsiderueshme në televizion për atë që ato duhet të dalin. Sigurisht, njëkohësisht edhe për ato personat e ri, domethënë që sapo kanë filluar me një karrierë, ndoshta sikur me një libër apo me një këngë apo pa marr parasysh se çfarë. Po, Aida, të falenderojmë që ishe pjesë e emisionit ton, besoj që ju ktheve të gjithëve atyre të cilët e kanë ndjekur Bardhezin atë emocionin, ndoshta atë nostalgjinë të cilën e kanë pasur para shumë viteve. Tani, unë kur hyra këtu, e pash Erxhanin, cilin e përshëndes, ne atëherë e kishim regjisor, nuk e di tani e kryen punën regjisorit enda, apo? Pikërisht Erxhani është do të tot shefi kamerave, dhe në përgjithësi merret me këtë punë. Shumë mirë. Në momentin që e pash Erxhanin, thash, Erxhan, mos keni ruajtur ndonjë ngjizim ose diçka tjetër? Tha, për fat keq, nuk e kam ditur që ti je misafire, po e dija, po, do i kishte. Më mirë që s'doj kishte gjetur, se më keqë ndoshta do t'ishte, do m'kishte ka pluar edhe më tepër emocioni. Si do qofë neve, po nuk na pëlqen shumë shpesh t'a shohim vetën ato momentet e parat në cilat kemi qenë, kështu e besa. Jo, sigurisht me një anë ndoshta nuk pëlqen, po me një anë riktheje shumë brapa dhe e shef vetën ku ke qenë dhe ku je tani. Si do qofë, faleminderit shumë, Aida. Ishte gnaci e veçantë, faleminderit edhe nga ana juaj. Gnacia ishte e jona. Në ndërkohë kërkojmë blokun publicitar dhe jemi sërish së bashku, qëndroni edhe me temën e.